Pas më shumë se 6 javësh, qytetarët do të mund të përdorin shërbimin taksi, shërbimi i cili ishte mbyllur kur u shfaqën rastet e para me COVID-19. Tashmë prej kësaj të hënë është rikthyer edhe shërbimi taksi i cili ishte pezulluar prej datës 9 mars. Megjithatë, do të ketë një protokoll tjetër shërbimi pasi të gjitha këto taksi duhet të jenë të pajisura me dezinfektant, po ashtu edhe drejtuesit e tyre duhet të kenë maska mbrojtëse, si dhe duhet të kenë doreza. Të njëjtën gjë vlen edhe për klientët. Dritani punon si taksist prej 10 vitesh dhe e priti mirë këtë vendim për të dalë sërish në punë. Po, shqyqyr që erdi këj moment që të dalim punë, se unë pim duke njët edhe në shpi, punë, jo, ekonomia, normalisht që vjetë duke rënë, kjo është i biznes që posponove s'ha. Po ashtu, edhe Petriti, i cili punon prej 7 vitesh si taksist në kryeqytet, e shesi mjaft pozitiv lejimin e shërbimit taksi. Vendimin e pridhëm normalisht mirë, por dihet që punë nuk kalë. Por ky shërbim, edhe pse tashmë është i lejuar, nuk është si më parë, pasi duhet të respektojnë disa rregulla të reja, si për drejtuesit e taksive, po ashtu edhe për klientët e tyre. Rregullat tash përderisa COVID-19 është në qarkullim, rregullat duhet të jenë strikt për të gjithë. Normalisht me maskë, me doreza, me disinfektantët, me doreza rezerv që i kemi në makinë. Klienti para se të futet, nuk do futet direkt mbas meje te sundilja diagonal. Dhe në rrasë e klienti nuk ka mask dhe doreza, unë mask nuk i shërbej, po doreza mund të shërbej, i kam doreza të aty për klientët, disinfektant. Protokollit duhet të zbatohet rrëpësisht dhe një taksigji apo një pasagjer në makinë që nuk ve maske, doreza nuk mund të shërbej. Dita e pare e rikthimit të shërbimit taksi duket se nuk ka pasur edhe asnjë kërkesa nga ana e qytetarëve, kjo edhe për shkak të kufizimit të lëvizjeve. Po, normalisht që nga ora 6 që kam dalë, unë vetëm një lëvizje kam bërë. Ka një rënje shumë të ndjeshme të aktivitetit ose të punës. Normalisht që kufizohen edhe nga oraret edhe nga shumë biznese që janë të mbyllura. Deri tani asë një recit. Po, e vetëmja punë që ushqej familjen është kjo dhe shkolloj fëmijët. Sa antarët familjës? 4 antarët, 2 fëmijë dhe bashkëshorë. Petriti ka merak sa i përket shëndetit të familjes, pasi në taksi do të jetë në kontakt me klientë të ndryshëm. Sepse pavarësisht ardhurave që i qoj familjes, nuk mundem me i qu epidemi apo smundje dhe jemi drejt për drejt me kontakt, kemi kontakt shumë të afërt me klientë. Frika është shumë, sepse nuk i dihet se klienti, se nuk janë gjithë koshiente dhe të drejt, se unë e kam smundjen dhe nuk do futem taksi t'i bëj dam tjerit. Si pjesë e rregullave të reja për shërbimin taksi, kondicioneri duhet të jetë i fikur dhe aerosja të jetë natyrale. Dritaret e mjetit të qëndrojnë pakës të hapura. Po ashtu, pas shërbimit ndaj çdo pasagjeri, drejtuesi i taksisë duhet të dezinfektojë timonin, dorezat e dyerve të mjetit, sediljet, rripat e sigurimit, kontrollet e dritareve dhe pjesë të tjera të automjetit.